Pëlli nuk leviste, si të kishte mbashtu frymën neta vete, si të ishte ngrire koha retatisht trupit e vogël, të palevishem mes digeve të tjera dhe baltes se të te. Era kishte një ere të rende, të hidhur, gjak, frike, shprese e mbitur. Uçku ju afrua, nuk kishte nguqe, as uri, as zemerim. Vetëm një instinkt që nuk ishte pergja. Ishte diçka qeter, me e vjeter, me e heshtur. Ai ekte si dikush që mbat kuqtime në koçka, hap pas hapi duke nuhatur ajrin. Qëdo muskuli tendosur, qëdo tingulli botes i pezulluar. Agjo ishte ati, shume e vogel, shume e brishti, me fytyren e mbuluar nga deu, dhe në gje prergjet e të lëmbive tull, kë s'kishte me i gjak. Trupi i saj dritej, por jo nga teftotit, ishte ai logj dritjegje ke vjen kur gjithë shka peret ka hekur dore. Agjo nuk kante, koka e saj e perkulur, si të hapur, por bosh. Nuk kërkonte ndihme, nuk bertiste, vetëm ekzistonte, si te. Ishte leny ati gabimisht, si të kishte haruar botat a merte per seri, u që kundalu i disa hapa larg, putrat ju ngulen pak në balte. I veshtroj me si te e ti të e reti të telle, që si nje grabit kar keshe prene, por si dikush, keshe diçka kese kupton, por inje. E gjon ngriti koken nga dale, levizje gati e padukshmi, pastaj zgati doren, jo per tu mbrojtur, jo per te i trembur, ishte një gest pa forse pa drajtim, si te toshte me mer, me ler, me shiko, që faredo, vetem mos me shperfil. E gjen gju, gjo në trup, por në atevend ku kafshet nuk në gjajnë zakonisht, a gjo dore endotur, kë dridej dhe ishte bosh, ishte një petje kë a je kishte dëgjuar me pare, vite me pare, në një qeter fome, në një gjuhet qeter. E loj petje që kë vjen para fundit, e guafrua nga dale, heshtur, instinktivisht, ulku uli trupen, ju afrua a kafer, sa te në gjente e ren e frikes se saj, por kishte edhe diçka qeter, diçka kërite me stadive mungese, hambje. In gjeshta kë ai kishte mbartur pa e merë, ka kur kelishi i taj nuk e ishte këthjer me. A gjombeshte ti balin me bihunden e tijë, la kura e ftote takoj ngrotesine. Frime marja e saj ishte e dobet e parregullt, por ajo ishte ati, gjale, duke tentuar, ai kendroj, mund te kishte ikur. Mund të kishte këthir shpinende të ishte këthir të tufa, të bota kengjite, të regulate, tjeshta të instinktit. Por diçka imbante ati, diçka ke ai nuk ingjite, por ke demte si kafshim nga brenda. Atenate, ajo fjeti me fytyre, ngjitur pas gjoksit të tigje, dhe ai nuk fjeti. Këndroj zgjuar me si të drajte resires, duke dëgjuar frime margjen e saj. O gjo imbante negatish me ri, me sto frime marje të shkurtar, krahërori i ti ngushtohej. Si të meson të trupi i saj ati se si të ruante diçka të brishta, dhe të mbronte, nëj agim, a ju largua pazurme, gjo per të braktisur, por nga nevoja. Ore me vone, u këtje me njele për të ngordur mes dhembeve, trupi ende i ngrote, gjaku sapem piksur. E hodhi kafshen prane saj dhe u tër hokpak, a gjo vetem e pa, nuk e kuptoj, pastaj kuptoj, e shkeu mishin nga dali, hengri, dhe buzekeshi, një gest i shkurter, gati i munguar, por ishte buzekeshi. I para, a gjo ngriti doren dhe i preku mesve shevi, dhe diçka nga dale, nje fjale i vetme. Ujk nuk kishte frike, nuk kishte ke kuptim, vetem njohshe, si te toshte une e dis faregje, dhe serish une kendroj. Në ditet ke pasuan, a gjo perpikete ekte binte kantum, jo nga dimgja, por nga inati, nga lodja. Ujku, gjithmone në krah e veshtronte, kura gjo rezohej, a e linte të perpikej serish, kura gjo kante, a i vinte hunden të kemba, dhe a gjo ndalej. Netet vinin të ftota, a i shtrihej ret, saj, duke bere trupin strehe. A gjo flinte ati, ngjitur men ksetesine kë nuk duheta ishte e saj. Dhe ai i lejonte, diteni trete, a gjo kapikimen e tijme të digjaduart, umbajt, beri disa hapa, buzeke shi perseri. Da diçka ki ai nuk e kuptoj, por tingulli i zerit të saj ishte i lehte, si të kushtonte se ende eksistonte. Mi, vone kur era u lerinte mes drureve, a gjo i afroj fytyren dhe peshperitif gjalen me të çuditshme nga tek gjitha. Babi, zeri nuk ishte kuptim, por peshaja saj vjalera brenda ti si bubulli me paze. Diçka u qane heshqe, diçka. Undez, një vend ku dimgja dhe instinkti nuk përplaseshin me, ku kishte vend për te kene diçka qeter, atena te u gjku nuk gjuajshti, nuk fjeti,
vetëm e veshtroj, dhe për herët e për e pas shumë kohesh, nuk pati frike nga ajo ke po behej, sepse e dinte, ajo tani ishte e tigja. Dhe përkete, gjithçka që bota mund të silte, uri bore zjarë njerez, e do ta përbalonte. Edhe nëse kjo i kushtonte vendin e tine tufe, edhe nëse bota nuk e kuptonte, edhe nëse instinkti bertiste këte ikte. Ai do të këndronte, bora nisi tebin të heret atë vjeshti, nuk ishte e zakonshme, jo kak heret, jo me atë e gersi të heshtur. Floket mbulonin pëmet e zveshura si vela zigje, fshihnin gjurmet nga terronin rruget. Pili behejnje, labirinti bardhaja i palevis shem, tingulli i degeve këtë thjeshin në peshen e nëngrises ishte i vetmi ze këtë regonte, ende jemi gjale, vajza tashme ekte, jo me siguri, por menje ko ke fortesi kë digste në sita i saj. A gjon dikte u shkun, kembed zbatur brenda nje pale ke puseshte sa gjuara me lekure, de kopa robashte gjetura në nje kasolet e brakti sur ku kishin fjetur një nate. Kasolja vinte ere tym, i vjeter dhemi ingordhur, por ajo kishte buzeke shur, një cati ishte luks. Tani eksnin, pa drejtim, pa harti. A i shkonte per para, nu haste ajrin. Qado hapi tij ishte i matur, i tendosur, sikur te logariste sa ragje zemre kishin më mbetur per ate dite. Ajo e ndikte papjeqe, nuk perpikej me te fliste, grikaj saj, e plagosur nga heshqade i ftohti, nuk prodonte me ze. Por si te flisnin gjithçka. Kurajo reshkiste, a indalaj. Kurajo leshonte nje renkim ta lehta, a iktente koken pas. Ndon gjehere, tjeshte shikonte gjate, de ajo e kuptonte. Askje nuk tuhej. Askje nuk duhejte tuhej. Ishte në perendim, kur bora trashe dhe deget një sentare në kojnë, si reziku i geti. Nuk ishte nje julerime, as nje thirgje, ishte nje kersitje e tate, si kostka ke tyhen larg, ujkun daloj, nu hati. Kimet në kafen e tiju ngriten si gemba, vajza ngrejne ven pastaj, e mbeshqelene frike, syte ingullurne, e resire mes pe mev, një qiter kersitje, tani me afer, me e lagesht. Pili kë deri atehere ishte aliat, u këthie në armik, trupat e pëmeve dukeshin sikur leviznin. Bor ambyste hapat, por gjoke limin. Ujku hungeriti lechte, nje ze i tele plot para lajmerim. U vendros mesaj de tingulit, syte peshkonin horizontin e bardhe me saktesiv de kjeprurese, por nuk ishte nje grabitkar i zakonshem. Ajo ke i retonte ishte inteligente, logariste, ishte nje rezore. Një haje doli mes pëmev, e gjate, me një paltote rende de pushke në sup, një qeter figuri u shfak nga ana qeter, dhe një qeter, tre, gjuetare, vajza beri një haprapa, u perplas me frime marjen e saj, ujku këndroj, i pale vizur, njeri prej tyre ke shi, tate me perbuzje, qetrin griti doran, tregoj me gisht, flisnin një dialekt ti ashper, ke ajo nuk e kuptonte, por toni ishte universal per smim. Ujku tregoj dembet, njeri prej burave ngriti pushken, mori shenje, por nuk keloj, po vesgonte, priste, si te donte te kuptonte. Qfare bente nje ujk duke mbrojtur një femje, pjetja kendroj pezul në ajrin e akultsi, një dënim e paplotesuar. Shte i saj, than njeri prej burrave, vajza nuk u pergig, buzete saj ishin blu, syte e ngullur nëta, as një frike, vetem sfide, vetem inat, vetem bindja kwe askush nuk du ta prekte sa kohe, ke u bleku ishte ati, ka shenje, shiko kraharorin e tij, dha qetri, në gjimene ujkut, ende ishte dukshmen nje plage në forme hene, mbetje nje betaje ta vjeter, ishte ai, i arratisuri, trattari i tufez, siç per shperitnin banuret i maleve, ai ke kishte sulmuar të vetet per të mbrojtur kelishe, njere sore, i njajti, ende gjale, ra nje heshtje e rende, pastaj nje krisme, plumbi qau ajrin si nje vigje zjarri, por nuk goditi shenje stren, ujku kishte kerse drejt burimit të zerit jo per të ikur. Ai fluturoj në ajer si nje hije e gjalle, dembet gati zemerimi i vjeter i ring gjallur, njeri u ra, pushka fluturoj larg, klitma ju mbit nga bora, vajza vrapoj, gjong Afrika, por sepse e dinte qfare vinte pas, dite qeret keluan. Një di tre here, njeri prej tyre bertiti kë kishtem betur pa fisheke, që triu tërhok u pengua, ujku i gjakosur por në kembe u këtjen gadale, kraharori i ti ngrihaj dhe binte me veshti resi, por në syte e ti kishte ditska, per te dhimjes, një kufi.
Dhe pastaj gjithçka ndaloi, era heshti. Gjuhet e retu zhduken me spemeve, duke tërhekur të plagosurin. Asnjëri nuk gukshoi tek të hajpas. Vajza ju afrua ngadale, ai këndronte i shtrire, merrte fryme me veshtiresi. Kishte gjak në bringjën e majte, një vrime e tellede e ndyre, por ende jo fundi. Ajo u ul pranë tij, e preku në. Hunde, ai e pa, nuk kishte dorezim. Vetëm një pjeqe e heshtur që mire, ajo pohoj me koke, ti a mbili si te, gjo nga lodgja, por nga besimi, sepse tani ajo dinte ta ekte vete, ti ai edhe i plagosur, ishte ende mburogje. Ranata, dhe edhene dimbe, edhene teftote, ata këndruan ati krah per krah. Asnje ze, asnje vajshtim, vetem di keni kembanin je premtim ke su takure me fjale, erandrishoj, ishte me imprete tani, me i lagesht. Mbante, në frimin e të njëre të lashta, diçka ke kishte fitur në bore për shumë kohe. Ujku e njëu para vajzes, nuhoj ashrin me veshtiresi, i lekundur frime marja e shkurter. Plagan e bringje i rrite si një kamban e brenda trupit. Çdo hap, një tumbim, por ai ekte. Vajza e ndikte në heshqe. Kishte bere një fashe, me fundin e fustanit të saj shperte e ndalur gjakun. Shtipte leken me bi plagën sa here ke ai lekunde, nuk kante me, nuk fliste, vetem shikonte per para, sikur kishte një pike në horizont ke vetem a gjo e shite, pilli behej me i dëndur, për mete vjetra të përdredura, grumbullo heshin bin gjera gjetrën si gishtat e shtrembër, bora ishte me e tele, me indotur. Jurmet zdukeshin shpejt, per pire nga e barda, as një tingull zogu, as një ire. Vetem kërsitja e hapave dhe frajme margja e semure e ujkut, ata kishin nevogje per strehe, por gjithçka a gjedukej e vdekur, as një shpelle, as një strofull. E dhe trungjet e zbrazet ishin teftote brenda, sikur gjetat e ishte terhekur per gjithmone. Vajza u pengua një here, pastaj per seri, ujkun daloj, priti por ajo unë grit vete, shikimi i saj nuk ishte me prej femje, gjeten kasolen në perendim të djelit. Efshehur në ndege, embuluar me mishk dhe akull, duke i si një, fantazmi i harruar në skajt e botis, dhe rauhap me një krismet e tharte kur ishtu me sup, brenda pluhur i ngrire, kopangan një shtepi e shkateruar, një filksan i sëre, një batanigje e brejtur nga minjte, një karrige me kembe. Ti, tir, por ishte strehe. Ujku u rezua me nxehere, embi token e ngjeshur, gjaku kishte pushuar si rjedhuri, por trupi i taj dridhej, vajza kerkoj diçka, çfaredo per te ngrohur vendin. Mblodhi dege, kopera mobilgjesh, ferkoj gurej, dhe risa një shkendigje lindi, flaka undes nga dale, e dobet, por ajo e mbrojti me duart, me trupin, ore me vone, zjarri merte fryme, ajo u ul praneti, duke vezguar, fryme marja e ujkut ishte e teket, si te gismet e hapur, gismet e large, ajo prekubalin e tëjshmet e sajin, këndruan ashtu, heshtja fliste me shume se fjallet, gjate nates, ajo per pok të ngrihej, dihere, kembet nuk e mbanin, ajo nuk ela, imbajshti fytyra, me duar të vogla e të forta. Ai kuptoj, uksje të shtrihej, por si të mbe të shinë zëgjuar, sikur ende kishte diçka per të mbrojshtur, jashta, diçka si lej rete kark. Apa të nga dalte, të kushdeshem këj nuk tjenin dege, njëre ke nuk ishte prej kafshi. As prej njeriu, një prani, ilashte, ujkun griti koken nuhoj, ishte afer, edhe vajza e njëu, jo me hunden por me trupin, një te dridhur, një peshene agjer, ajo mblod, por nuk u largua, hijau shfak në prag paze, i gjate, me një kapuc, nuk foli, vetëm pa, jo vajzen por ujkun, një veshtrimi gjate, inga dalte, si a kenjek një velat të rezuar, vajza grit, u vendos me styre, site e saj toshinate ke goxha nuk munte, mos e prek, figura beri një gjes me dore, gadale, pastaj tregoj token, ujkun, pastaj deren, site toshte, nuk munte këndrogje me ketu, vajza nuk, dhe foli, as nuk levizi, higja u kthje, u largua, pas hurme, si qerdhi, por la diçka pas, nje thesta vogel lekure, prane zjarrit, kurajo e hapi kishte barera të tata, rengje, një shishe të eret, ajo kuptoj. Kaloj gite në të nduke u kujde surperta, zjo uje, pergatiti zjergje, pastroj plajen, ujku renkoj nje here, por nuk kundershtoj, e lejojte, bente ke duhej bare,
Kur doli dieli, I pari pas tre ditesh, ujku ende merrte frymë, me fort, vajza buzekeshi, por nuk festoi, e dinte kë ishte vetëm një pushim, një arme pushim I shkurter, po të jashte ende indikte, pylli, ende fshihte sekrete. Por atë mëngjes, mes hirit gjakut të nxe për kushtësjeshe ta improvizuar, lindi diçka e re mes tyre. Një alianse, jo prej instinkti, jo prej borksi, por prej zgjedhjeje, dhe pa fjale e dinin nga ai moment nuk ishte me thjesht një histori për një vajzë dhe një ujk, ishte historia e ditë mbietuarve kundër gjithçkaje, kundër. Të gjithëve, bora kishte pushuar atë mëngjes, pa para lajmërim, as një ndryshim ne e re, as një shenjë. Vetëm heshtja I rende e një bote të pesuluar. Vajza ishte e parake I vurire. U gjua me kërpiket e ngrirë nga të ftohtit dhe, kur pa permes një sargjë në dere, kuptu se bardhes jam bi bardhes I kishte mbaruar. Ishte si kur kili ishte boshatisur. U qku ende flinte por gjone e te. Merte frimet hele, brinjti. Ingriheshin e izbrisnin me përpjekjet e matur. Vajza ju afruan gadale, po tuajse me frike se mos, izgjonte. Kishte mesuar të dalonte shenjat, të kërgjen e kembeve, drizjen e lete të veshit, levizjen e syve poshteke pallave, ai po enderonte, dhe ne ender, ndoshta, ende vraponte, a gjo nuk zgjoj. Kaloi ore duke mbledur drutet atë, duke grumbulluar mbeturinat e mobilgjeve, duke kopetuar levore dhe gjete për te ushkjer flaken. Per gatiti sajra me barerat që kishin mbetur nga I pëngjohuri me kapuç. Pastro I plagen me duart e vogla por te këndrueshme, edhe kuruçku, gërhistën në nga dimgjë. I peshperiti fjalet e buta si kenge per vetën, në mbremzhe e ungrit, njadale, ingurte. Por ai këndroj në kembe. Vajza e papa buzekeshiu, por si te isaj ndisonin sikur shpresave te po ngrihej bashke me te. Ujku e si drejt në res, ndaloj, nuhoj agjrin, dhe per njësas të gjate, sikur dëgjoj njëzet e larget kë. I dheristin nga nje kohe I harruar, vajza këndroj pranë tej, vuri doren bi brinjet e tej, as njeri nuk kishte nevojet e fliste, u larguan nga kasolgja kurnatara. Bora e forte kërsiste në kembet, e sajde në putrat e tej. As nje yll, vetëm drita e zbehte e kjelit dimeror në rriçonte rrugën. Pili dukej sikur vezgonte në heshtje, ata nuk kishin një drejtim. Vetëm leviznin me instinkt, nuk kërkonin një vend, kërkonin një fund. Ose ndoshta vetëm mundesin e për të vazhduar, që do hapi largonte nga kasolja por gjo nga kushtimi I asaj ke ishin. Vajza tani ekte si dikush ke ka kaluar permes dhe eksperimit, ujku qalonte por nuk do rezohej. Në një clearing ndaluan, ujku nu hati diçka, u ndal. Kimet në shpine jungriten, vajza nuk e kuptoj me njëhere, por me pas e deggjoj, nje zurme e ulet, ritmike, si fryme marje e rende, nuk ishte kafshe e eger, ishte me e madhe, me e ngadalte, diçka. Po levizte në hije, një për me afer kërsiti sikur diçka e preku, një hungeri me u perhap, ata ishin të retuar, vajza u terhok, ujku u vendos per para saj, edhe pse I plagosur, hijet fituan forme, si ke shkelkenin, hunde te la gjeshta, putra te per te medha, nuk ishin ujker te zakonshem, nuk ishin si ai. Kishin diçka të shtrembar, të uriture të prishur, ke një nga pilli I telle, ku teftotit nuk mbaron kurre dhe nata nuk zbardë, ujku hungeriti, ishte një zai trashe, I lashte. Të qeret hezituan, I ngjihnin brenda. U taj diçka të vjetar, në doshtë në gjej honete asaj ke kishin kene, por uria ishte me I madhe se frika. Kur uria sundon edhe instinktet thihen, I pari sulmoj, ujku u hod. Ishte per plasja e trupave putrave, tembeve. Vajza bertiti por nuk iku, kapi një deget e ndezur nga zjarri I vogel dhe goditinö e resire, një ere e kafshes se gjegur, një ulerime, gjakum bibore, ujku luftonte si te ishte, heraj fundit, edhe duke shaluar, edhe duke gjakosur per seri, di preshtyre ranne, te qeret u terhoken, vajza kishte një plage në kra, le kura I hapur, por si te isaj ishin te tate, mbante shkopin me zjar, si te mbante zemren e vet. Ujku po rrithte gjak nga kafatani, por këndronte, keniet uz duke ne perpeme, te pertitura nga e resira. Heshqe, frime marja e tij ishte serishe dobet. Vajza, rane gjungje. Pranetaj, furi duart embi plagan, e tiri me emrin ke kishte shpikur, jo te vertetin sepse nuk e dinte, por ate ke kishte lindur në heshtje gjate editeve te ftohta. Sita e tej e pane, te mjegult, por ati. Gjate.
agjonok. Kao, e mori kokën e tijne prehrin e saj, pa kjelin ke pozbarti, një rez delikalu I permes de gevit e zveshura, per herete pare kishte ngjire në peizazën, një e arte izbehte, si të merte frymeve të bota pas një stinet e mbajtur në heshtje, uj kuende merte fryme, por ajo e dinte që nuk kishte me ku të shkonin, nuk kishte një shpetim të premtuar, nuk kishte shtepi në vend të rrugës, por kishte diçka që askush nuk mund t'ua merte zgjedhja për të luftuar, për të këndruar, për të rezistuar e të kërgjit shka të ju. Vajza mbilisita e shtrengoj trupin e tij pra në saj, Pesperiti, nes du të marefan, le te je te ketu, me ti, e randrishoj. Friu nga lindja duke shellen je erete suditshme, po thuaj metalike, que priste ajrin eftorte si nje te haj topitur, u gjku e njeu I pari. Ishte shtrire, bringjajende e mbeshtetur mbi prehrin e vajzes, kur ngriti nga dale koken de nuhati. A gjo hapi sita mengjere, pa pjetur pa folur. Kishte mesuar ti kupton të heshtje dhe ti, pejzazi pereth mbete I palevizur, pemet ishin kulla pagjete, të vizatuara kunder një kjelli të turbult. Toka I bardhedhe forte, ishte nje shtrirgje mungesi, por diçka a gje kishte ndrishuar, diçka e padukshme, diçka kje asbora nuk mund të ambulonte. U gjku ungrit me veshtiresi. Vajza hezitoj, por ungrit me njëhere pas tij. A gjo nuk e ndjente eren. Por ndjente nje tefto të ndrishi me të tele, këngjitej nga kichet e kembeve e per hapej në bringje, si kurve të trupi per pikej të fshihej nga nje parangjengje. Ata eshin, pa drajtim, vetëm duke ngjekur, o të drigjet të suditshme ke duke se I terhikte per para, që do hapker sistem biakul, që do tingull per pihej nga nje heshtje edheme e tele, gjeten gjurme, nuk ishin të nje kafshe, as të nje njerju, ishin shume të medha, shume të thella, si të ishte shkelur vete toka nga diçka I rende dhe pa e merë. Vajza e shikoj u gjikun, dhe ai e shikoj ate, nuk kishte vendim, vetëm levizje, I ndokjen, në fund të e njeshte gu të dredhur, pemet filuan të raloheshin, bora dukej, me I hole ati, sikur shmange të grumbullohej në ati I vend, në këndar një hape sire, një grope, jo naturale, as e vjeter, enden ksirte paktym, si një plage I hapur në trupin e pyllit. Vajza ju afrua ngadale, ujku kendrui me sajde gropes. Shikonin, por nuk kishte asgje, vetëm e resire, pastaj erdi zeri, nuk ishte I larti. Eskerçenus ishte bde një rezo, një vaj, jo dimbjeje, as deshperimi, një vaj imbytur, vetmitar, si a I një femije kë eshte mesuar të mos degjohet, vajza donte të zbriste, ujku e blokoj, ajon guli kembe, pesperiti, diçka duke I prekur kafen, ai hezitoj, gerhiti leta, por u terhok, a gjo zbriti, kembeti reshkisnin, toka e lagesh duke sikur merte frime poshta sagje. Që do hap me thele e largonte nga ta eftotit të iris dhe e afronte, mëngjena ksetesit të suditshme të zymti, po tuajet, zeri I vajtimi të beme I karti, dhe ate here ajo e pa. Nuk ishte femije, ishte një ujk I vogel, I dobet, duke u dridhyr, I zene e mes rengjeve te ekspozuara, sikur pili e kishte perpire deri në gisme, dhe e kishte lene ati, pezull mes jetes, dhe as gjese, vajza, u gjun Jezua, u gjku I vogel gerhiti, dobet, u perpokte fshihaj me thelen der rëngje, syta e tijeshin të kuk, jo nga zemerimi, por nga nje frike e vjeter, a gjos gjati doren, ngadale, pa folur, pa marre frime, dhe, u gjku I vogel nuk iku, a gjo I terhoki, e njulekurin e nëngrote dhe shtilën kurizorit të mpretenin kime ne holle. Ishte shume I lete, kishte shume uri, kishte njohur mongesen shume heret, lart ujku I mad ulerju, ishte njeze I gjate, I tristuar. Si nje lajmerim per diçka të pak tjeshme, vajza doli nga grupa me ujkun e vogelne, krahe, di ujkerit u pane, njeri I lodhur nga koha, dimpja dhe zgjedja, qetri I porsalindur në tragedi, I formuar nga braktisha. Vajza nuk dinte qte bente, por dinte qfaren gjente, dhe agjoken gjente ishte njësoj. Si herën e pare, kur e kishte gjetur, kë kishte diçka të tjerë, por ende të dengje per të mbrojtur. U këthajen në clearing, ndesen zjar, ndane ate pak kë kishin. U gjiku I vogel hante nga dale, pa I andare site u gjikut të mad, ki I fundit nuk afrohaj, por as largohej, kishte njohgje ati.
Vajzara ne gjumeme të voglin në ngjitur ni, juks, ujku kendroj zgjuar, tere naten, duke pare flaken, duke pare dizembra ke rihnin ne njeritem, de, ne heshtje ai kuptoj, koha e tij pombaronti. Trupi I demte ne vende kë nuk I mbante me mend, por vajza ishte gale, dhe tani kishte një tjetër kë kishte nevoje për ta, ai u ngrit në agim, e shikoi një herë të fundit, dhe iku, pa gjurme, pa lamtumire, sepse disa prani nuk tonë miru pafshim, vetëm behen mungese, dhe ajo mungese ndonjëherë mbron me shumë se sa mund të kishte bere ndonjëherë prania. Heshtja e agimit nuk ishte me engjajte, ishte me edendur, me izgjatur, si te hezitonte vete koha të kalonte. Vajza u zgjua pa hapur si te. Sikur trupita dinte se diçka ishte gabim, para se mendja ta kuptonte. Në gjeu ngrohte sine, e zbehte të kelishit, më big gjoksin e saj. Por në gjeu mungesene diçka gjetë tjetër, u gjkuj mad nuk ishte me ati. Ajo u ngrit nga dale, duke u përpjekur të mos zgjonte të voglin. Kërkoj me si me spemeve, nu hati eren si qaj I a kishte me suar, asgje, asnje gjurme, asnje ulerimi, asnje peshperit që kembesh mbi bore. Kelishi u përkund, lëshojnë gjë hungeri me të lete. Ajo e mori në krahe dhe e shtrengoj fort, si ta ishte e vetëm janë grotesin e nxej boteke po shkate rohej serish. Nuk grau, nuk kishte me lot, vetëm e boshlek I heshtur ke kafshon ngadele nga brenda. Ajo u përpokte vazhdonte, kaluan dite të ngjashta, bore, ftohte, heshtje, ushkente kelishin me pakën ke arrinte të gjente, here pas, hergente ndonjë kafshet e vogel, shpesh thjesht tekte derisa lodhej, flinte poshte gurave, brenda trungjeve të zbrazeta. Kelishi rritej nga dale, edhepse ende dritej neteve me të ftota. Por bota kishte ndryshuar, nuk ishte me vetëm frike ose vetmi, tani kishte diçka tjetër. Diçka ke leviste ne ska gjete pillit, diçka ke shikonte, vajzan gjente si ke nuk ishin ta ujgut, aroma ke nuk I perkisnin bores, dhe kelishi, sa here ke në gjente ke te fshihej pasaj, si kur ta dinte tash me rezikun ke po vinte, njena te der gjuan hapa, gjo hapa te lehti, as te kafsheve, te rende, ritmike, si rahje dauleshke shtipin de gete tata. E gjo shoi zjarin dhe ushtrime kelishin ne heshtje. Trupi I saj I tendosur, veshet përpikeshin të kapnin, që do tingull mes eres. Hapat vinin nga linja, nga atiku frinte era e çuditshme, te në sermen, gjurmen e toke. Shume gjurme, njerezore, me çizme, disa të fresketa. Të tjera të mbuluara pjeserisht nga ngrika, me styre shenja me te e reta, gervishtjen e akull, gjurme gjaku të tëre. Dikush po indikte, ajo e mori kelishin dhe nisi të vraponte, vrapoj si kurre me pare, pa drejtim, vetem, lagim, përmes dëgeve kë gervishtnin fytyren, gureve kë I lendonin kembet, bores kë I ftohte kyçet, kelishi kante pak, por nuk protestonte. Tedi e dinin kë ndalesa nuk ishte zgjedje. Në mbrajmgje arriten tek një lume ingrire, I gjere I reshkitshëm I pabesueshëm. Ajo ndaloj, zemra duke I rahur fort, pas tyre hapa, zera, njerez, me arme, te ken, ajo shikoj akulin, pastaj shikoj kelishin, nuk kishte zgjedje, shkeli, akuli renkoj nën peshen e saj, por nuk usa, nje hap, pastaj nje tjetër, kelishin gjitur në gjoks, sytë mbyllur, era e kopetonte, akuli kersiste, por ajo ekte, në mes të lumit, nje krisme, nje tjetër, ajo nisi te vraponte, akulli po qahej pas saj si gogje, kë përpikej ta geltiste. Gjë brit me nga pas, gjë burek ishte rene, u gji e përpju men gjehere, të qiret në dalen, ajo mberiti në anën qeter, e lodhur, me buzet e per gjakura, por e gale, të serish vetem, per të lumit, hëgjet e ngrira. Burraketani e shikonin si nje fantasme, nje femigje ke kishte kaluar të pamunduren. Ajo vazhdoj në përpyllin e larte, me jere, me idendur, e dinte ke nuk ishte e shpetuar, por ati kishte diçka ndryshe, nje arome, nje njesi e njohur, dhe ati, në maja te kodres, epa, kime te bardhasibora, nje hije e, ma de, e palevishme. U gjku imad, këndronte ne kembe, si te kishte pritur gjite ate kohe, por kishte diçka të cuditshme.
si te I kishte te mbejllur, trupi I ngriri, I mbuluar nga ngriksa, a gjo vrapoj drejt ti, e preku, kimet, e tej ishin të ftohtë, nuk levizi u perkull. Preku hunden e tij me balin e saj, de e kuptoj, gjo ngrohte sine, por mungesen, ai e kishte pritur, ati, deri në fund, ke lishiu afruade u shtripran e trupit të ti paze, si te kuptonte ke edhe kjo heshtje ishte pjesë e mbjetëses. Vajzaj nuk bertiti, nuk kërkoj asgje, qëndroj ati, orete tera, derisa djeli u zhduk, pastaj u ngrit, dhe me kelishin pasaj, nisi të eqe, pilli ishte I njëjti, por agjo nuk ishte me I njëjti, toka nuk ngrinte me si dikur. Jurmet këllinin ne baltaj shin me të tilla, dhe era, ende eftohte nuk priste me si tike. Vajzajkte me hapat e vendosur dhe kelishi, tashme gati uçki plote, indikte pa undalur. Te di kishin plagete dukshme, por nësi mbartnin diçka me të rende, ate ke mbetet gjalle kur gjithçka tjetër ka vdekur. Nuk flisnin, nuk ishin nevogje, ishin shënderuar. Pililin të ven per kodrat të tata dhe me pas, u shfaken shenja të asaj ke njerëzit I kwani civilizim. Shtigje të hapura me forse, gardhe të shkaterruara, kopa robashta kapura ne gjemba. Aromat e ndryshme ne agjer, tëm larg, a gjo e dinte qfare do të thoshte kjo, kishte njerëz. Dhe kjo nuk ishte gjithmone premtim. Ujku nuhati eren, ishte ishketesuar, si te I leviznin në drejtim të një rreziku të padukshem. A gjo, e vuri re, edhe a gjondjente, një peshe e vjeter e njohur, po a ngjesi paradunes, por vazhdoj. Gjithmone vazhdonin, në ditën e tretete ekjes, pa në fshatin I vogel. Nërtuar me drute pa perpunuar, I rretuar me një gardë të thyer, disa shtepi, një hangar, një kambane, heshtje, shume heshtje, a gjo ndaloi në buzete pyllit dhe veshtroj, ujku undal prane saj, spatulati kishte të ngritura, kimet ne kafe të ngritura. Fshati dukesh I brakti sur, por aromatishin të fresketa, njeres të semure, njeres me arme, gjur me gjaku të vjeter, me gjithate hiri, te paret kë e pane ishin femigjet. Shikuan nga dera e nje shtapie, si te e medenj, frika e ngjitur ne fytyre, nuk I ken, por as nuk të renjeri. Vetem e ndoken me si teksa kalonte me ujkun prane saj, nje plak doli nga hangari, mbeshtetur në nje shkop. Ajon daloj, per balletij pa folum, o që veshtroj nga kokat e kembet, si të te ludhur por ende temprete, pastaj shikoj ujkun, dhe foli. Ai nuk duhet të ishte gjale, ajo nuk u pergjiksh. Vetem I mbajti si tene të, ujku hongerit I leta, por ajo e preku në kafe dhe zeri pushoj. Plaku ngrisi ballin. Nga vjen, ajo tregoj pas, nga pilli, nga boshesja, ai beri një pohim të leta, si te kuptonte me shume nga sadukej. In getus kastrehi, vetem betche, etet moren shumicen, ata kembeten kane me shume frikase safuki, undal, veshtroj fytyren e saj, por ndoshta ti nuk kërkon strehe, a gjo kendroj pa levizur. Çfarë kërkon? A gjo foli me në fund, drejtesi, plaku udrot pak, gjo nga frika, nga kushtimi, nga pesha e një fjale ke ralle realizohet, u këtjed e shkoj drejt hangarit, a gjo endoki, brenda kishte hartat e grisura, armet e vjetra, eneme, barishte tethata, mbingje tavoline, nje kuti prej hekuri, ai e hapi, nkshori nje kope pelhure, e vjeteruar, e njolosur, ajo e njohu, ishte nga tufa, jo tufa e ujkut, qetra, ata ke I guanin, ata kaluan ketej, disa muajme pare, mernin gjera, në tes, do gjen gjysmen e fshatit, vodhen gjithka munnin, një grua u perpok ti ndalte. E lane gjale, plaku hezitoj, per pak kohej, a jo nuk reagoj, vetem zgjati doren, plaku I da pelhuren, kanenje kamp në veri, por nuk kendroj në gjate, jane endakake, grabites, pa vend, a jo doli pa falenderuar. Atena te, fieten në kjel të hapur, ushku uleriu drejt henes, jo si thirje por si premtim. Jo kendroj zguar, dukem prehur një gur, jo si arme, por si kushtim, në mengjes e kën drejt veriut, kaluan lugina, ka persien lumenj, perdi temerade, vetem tingulli I hapave de frimemarjes, bota dukej se mbante frimen, deri, samberiten, kampi ishte në horizont, cadrat e grisura, eshtrat e varura, flamushte e zinj, burra rreth një zjarri,
Keshnin, pinin, hanin, ajo priti e resiren, de me pas zbriti, jo me zemerim, me saktesi. Burri I pare pashkelkimin, nesite e ujikut para se tendiente dembet, I ditira me grikene care, I treti tentoiteikte, vaizai kapi, jo me arme por me duar, e rezoi, e panesi, patanjeiten zbrazetike njihte, por nuk hesitoi, campiu perfshinga flaket, kieliu e resua edhepse pare, gurgitska ambaroi, ajo kendroi ne mestahirit, Uçku pranisaj I plagosur por me koken lard, te di ishin me gjak, te di frimonin, ajo nuk keshi, nuk kao. Vetem shikoj lart, hena I plotendri sonte trupa timin, fundin, de per herete pare, ajo nuk në frike, as ftohte, as dimje. Uçku ushtrite kembet e saj, ajo ugjun jezua, pili I vezgonte, në heshtje, de ati, ne ate sas të ngrire, ajo kuptoj, nuk kishte fituar, nuk kishte pake, por kishte mbigjetuar, de endonje here, vetem kjo eshte nje revolucion.